Personazhi i historisë sonë është Diego Mavria Tranquili El Ritmo de la Noche Papichulo Un Pasito Pa'lante Maria, por ne le ta quajmë Fishek. Ky është trashëgimtari i vetëm i familjes de la Noche. Edhe pse zotërues i një pasurie prej shtatë kuajsh, tre derrash, dy lopësh, njëra shterpë dhe tre bibash, Fisheku ka rënë në depresion të thellë. Vendosi ta shuante dhimbjen me pije, por pijen e zuri depresioni. Kështu, si çdo i ri i kohëve moderne, vendosi të përdorte Facebookun për, domethënë, përveç asaj gjësë që bëri, vendosi të kërkonte një miqësi të re. Dhe ja, atje, ajo u shfaq. Shakira Përmeti. Only God can judge me, si ke durim që lexon emrin tim, por momenti kur ai ra thellë në dashuri ishte kur pa një video ku ajo po vallëzonte gjithë fines nën tingujt e një melodie sensuale. Fati i buzëqeshi, sepse ajo kishte lënë në Facebook numrin e saj shënim. Alo, Shakira, ti je? Alo, kush je ti? O, të lutem, mos më merr më te ky numër. Mos më merr më, unë jam shumë vajzë e ndershme, të lutem, të lutem largohu. Pusho, moj, pusho. Dëgjo këtu. Ha, më thuaj. Në atë moment, ai bëri pyetjen më romantike që një mashkull mund t'i bëjë një femre. E çpuar je ti, moj? Si the? Domethënë, je virgjër? Ua, për kokën e mamit jam e ndershme. Kam abortuar dy herë, po këtë gjë nuk ta them, se janë gjëra femrash. Dëgjo, unë të dua për shpi tani. Nuk e di, ja të pyes çik mamin. O ma! Më do njëri për shpi, ça të bëj unë? Ka lek me? Po nuk e di, o Fishek, ke lek ti? Kam, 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 kam shtatë kuaj, dy lopë, njëra shterpë, tre biba, dy rosa e një viç. O ma! Më duket se ka. Merre. O Fishek e mirë. Mirë, mirupafshim. Por dilema është si ai do t'ia thoshte mamas. Ajo është e njohur si Consuelo Guadalupe Danza Coduro Un Dos Tres Macarena de la Diarrea. Shkurt, vezore. Vezire! Ve vezire, më fal, vezire. Ajo u bë e ftohtë dhe e hekurt që pas vdekjes aksidentale të të shoqit. Mama! Shpirt! Kam rënë në dashuri. Po kujt i plasi trapit ke qenë mami? Ma, po unë e dua atë, ma. O po kujt i plasi bythat ke qenë mami? Po unë do martohem me atë. Martohu biri nënës. U më kockën ti mua me atë tënde të mutit. Quhet Shakira Përmet. Aty i erdhi një ide djallëzore. Kulmi! Kulmi e tmerrshme! Unë e njoh kush është ajo. Porque la Shakira del Permetio është tu hermana. Që do me thënë, motra jote! Por vezorja dhe vezirja nuk do ta mbyllte me kaq. Ajo nuk do të lejonte kurrë që. Po prit një sekondë, o vlla, a është telenovelë kjo? E po mirë mo, le të flasë kjo, siç bëjnë ato që flasin si budallaçka vetëm. Fol, moj motër. Ah, po unë nuk do ta mbyll me kaq. Ju nuk e dini se kush jam unë. Unë jam Consuelo del Rodriguez del Rosario del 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 de la de la de la vezore de la vezire de la del de la diarrea.